kanë veshur këpucë të rehatshme sepse kanë rrugë të gjatë për të bërë. Shoqë nxitoni. Janë të gjithë banorë të kryeqytetit që vrapojnë drejt itinerareve të përditshëm. Greva 24 orëshe e 6 linjave të transportit urban u shkaktoi vonesa, punë të lëna përgjysëm dhe në fund të ditës me siguri dhimbje kyçesh. Keni lëvizur në këmbë? Po, në këmbë kemi lëvizur, s'ka autobuza. Si është një ditë pa autobuza? Po, edhe koha që keqe, po edhe keq shumë ish pa autobuza di. Si ne jemi edhe qik moshat të mëdhaja që nuk e bëjmë dot rrugën këmbë. Ja, që janë këmbë është janë mirë për qef, po jo për në punë. Këto janë pasojat e mosgjidhjes nga ata që nuk janë përdorues të autobusëve urban. Sa kohë ju deshet shkoni në shkollë? Kena një orë gjysmë kam. Për punë patjetër që jemi vënur, se si jemi vënur. Sa kohë ju është dashur? Për të vatur deri ke puna ime. Unë dua një orë të vetëm me autobus, jo më me këmbë. Unë jam dalë demi vi deri poshtë ke Frosina plak. Jeni bërë në këmbë sot? Në këmbë, po, edhe prapë kam po një shtëpi. Sa kohë keni që po lëvizni për Tiranë? Po kam filluar qysh nga ora 10. E deri tash. Në emër të tyre është protestuar përsëri përpara Ministrisë së Transporteve. Por askush nuk doli t'u jap një përgjigje se kur do t'u shërbejnë mbi 100.000 përdoruesve të transportit urban të kryeqytetit.